Arjan, mendon që Arbri shkoj shumë lart në tentativën e ti për të futhur Loridën? Po, shkoj shumë lart dhe... Arbri më le një shije të keqe që nuk e prisja nga ty. Për disa arsye. E, jo se nuk se nuk mund të puthesh me një vajzë në takim të parë. Kemi parë këtu dhe jam puthur dhe kurse prisnim dhe s'ka pas bilesi kemi jemi kënaqur e kemi gëzuar. Po ti vjen nga një po themi nga një historiku jot i kaluar që kjo puthja është bërë një problem i madh. Dhe që të ka dalë këtu për pak u përjashtove nga emisioni, pasaj u ktheve dhe puthja sikur të ka damkosur dhe të ka krijuar atë stereotipin e djalit që puth edhe si pateklif apo puth edhe me qejf, ndoshta se këtu mund të më kundërshtosh, unë nuk mund ta kuptoj. Por një djalë që ka rrezikuar të përjashtohet për një puthje që ka përfshirë rrezik dhe vjen në takimin e parë, puth vajzën tjetër dhe sikur ajo të donte të vdiste për puthje, duhet të ishe ti, mendoj nga ana taktike, që të ishe pak më i frenuar. E dyta, në pjesën e parë takimit e pam që ishin në çadër, Lorita të rriqej, ti e përqafoje, më krijoi një ndjenjë sëkëllëdie, sigur e përjetoja edhe unë atë situatë që kishte, që po kalonte Lorita. Tani, një djalë e kupton që kjo vajzë nuk po jep shenjë, që del nga çadra, që ulet, që mban distancë në tavolinë. Më duk kështu një shtirje totale, komplet, ose një farë maniak loku pastaj, që një personi do pa tjetër ta puthë se ka të rregje fizike dhe pse se unë nuk pash asnjë shenjë nga Lorita që mund të jepte ty atë dëshirë, jo dëshirë, se mund ta kishe vetë, po të shtynë te që të veproje në atë mënyrë për t'i bërë një puthje në buzë, se ka dhe ca prekje për para, ka dhe ca ledhatime, apo ka një tje pe që ajo po largoj, ka konfirmime, ka sinjale, që tani që shpjegojmë, se ato ndodhin ndonjëherë dhe të gjithi dini dhe i kini provuar. Por mua më duk... Jam deri... Neda, sa të nxituar dhe të pamenduar eshe lëvizjen e Arbrit e tentativën e tij për ta puthur, pikërisht dhe për këtë që Arjani eri solli në mendje historikun që ai ka në këtë emision me gjithçka ka ndodhur. Mua më kujtohet një herë një bisedë, jo se është fjalë e madhe, po një pyetje përgjithë që kam patur para ca kohësh me Arbrin. Dhe Arbri më pyet gjatë një pauze për një takim, për diçka, dhe më tha, "Ha, si të duk?" Dhe nuk e dini që se mban mend, po unë kam thënë Arbër, do të bësh kujdes sepse je shumë e tepruar me prekje dhe me afrimet fizike. Unë këtë e kam thënë që në fillim të studios, që unë jam vetë jam tip që jam shumë i afrushëm dhe kam shumë të rëndësishëm kontaktin fizik. Jam dakord, ama kur ke të bësh me dikë tjetër, është shumë e rëndësishme të njohësh limitin, sepse vetëm sepse e ke ti, nuk do thotë që ajo duhet vjet në pozita sikleti dhe vështirësie, sepse e ke ti si natyrë. Ne mund të kemi natyrë shumë gjëra për të bërë, por nuk e bëjmë sepse janë ca rregulla që duhen respektuar. Okej. Okay. Kështu që dua që t'i jap Lorit mundësinë që ajo të flasë për atë çfarë përjetoi, edhe unë e di që mund t'i drejtoj vetëm e ka vuajtur në një farë mënyrë, edhe është prekur, është lënduar, edhe dua që ta shohim bashkë reagimin e saj dhe çfarë ka thënë në lidhje pikërisht me këtë situatë. Nuk kthehem unë më atje. Pa lidhje, në studio thot, okej, okay, pranoj faktin që më thot më të rejtë seksualisht, po jetë bëjë skena tila të mputhi aty, merë në takim, edhe në vjen të tonë të mputhi. Pa të më thot e trosht, më përqeve të për këtë gjën. Hap dhe qadra atje, zë kështë di që ka po pjanë në mrapa, unë nuk themë në atë takim, jere, ata arroj. Më përqeve të më seksualisht, ku do përfundoj kjo gjëja mrapa? I them nuk du të më zhgënjesh i rallës, nuk du të më zhgënjesh, a i fikse me i thamë më zhgënjesh se mban Lorida. Jo, seriozisht, unë du që një mashu të më vlerësoj, jo të më shofi si që më pa Arbri. Mbili kamerë. Maj për cigare. Tek sa po dëgjoja tani Olor më kujtua pak edhe historia që bravo. Zgjodhe që të rrezhtu edhe po bëra edhe më si, e dhimbshme tani ajo çfarë edhe mund të kesh përjetuar. Një sekond. Lor, pse mendon që Arbri të shef vetëm seksualisht? Nuk e di. Të pjesë unë duhet që t'ja sqaroj Lori. Si ja ka thonë, prandaj nuk ka çfarë.
Lor, na e tregoj historinë. Ori, ndoshta, unë as nuk vesh në i veshje provokuse. Ta ka thënë ai ty që të shë vetëm kështu? Jo vetëm, nuk ma ka thënë kështu, por me atë që bëri i vuri kapaku. Kemi shënë të ullur të dy këtu, edhe... Po më bënë të disa pyetje dhe më thotë që po sikur ti të më tërheqësh vetëm seksualisht, diçka e tillë. Seriozisht i thash? Edhe po qesh, do të thonë, ndër ta merra si shaka, si provokim apo ta marr si gjë të vërtet, atë që më tha. Dhe te ky takim u ndjeva ashtu, sikur tesh më shikon seksualisht edhe hajta putëri. Po pra, si ta krijuar Lori, ti ishe krijuar dyshimi brenda ti, gjëra ashtu. Konsiderata. Jo se ai u tentoi të mpuftë edhe unë u çmenda, po. Lori ka stakuar muhabetin ta ajo pjesa e tërheqja seksuale. Tërheqja seksuale është, ama nuk është vetëm ajo lloj tërheqje, duhet të jetë gjithë edhe emocionale, edhe fizike, edhe seksuale. Po si mund t'i thuash një vajze tani? Se je një djalë, ka qenë një pjesë shaka, e kemi bënim shaka aty. Dhe prandaj vetëm ka një tërheqje seksuale, nuk i thuhet më, nuk i thuhet. Nuk janë të rikuhet sa trup të humor, ke humor, sa kushtime, sa humor, tani më bën sens, gjithë dhe gjë, ka 100 forma të tjera, se humor e dhe ju, ajo që thua ti, nën kupton që femra, dhe si që ka nën kuptuar dhe Lori dhe s'po e thot, është që i e dukur si objekt seksual. Dhe e thënë atë mënyrë tjetri e merë si objekt seksual. Arjan, mu së më tërën kjala... Ka format të tjera, sex, shumë të bukur e që njeri ju mund të vërë në pa. Si ishë si më shefa si? I, nuk më tërën kjala seks si term. Jo, jo, e di, si, po pra që si, si objekt. Se unë, se njëri ju nuk të shumë pa shumë. Unë vdes për trupin, për trupin tënë, ku di unë ke hire, si ka asin vajstit, më ka qatë fjallë. Asë të kam të cmuar, edhe të dithoja Arbi që nëse ti më shef vetëm në atë lloj mënyre, të premtoj që të pendohesh. Po ta them tani, sepse Lorita ka dhënë të shumë gjëra të tjera në studio. Jo, nuk të shoh vetëm për atë gjë. Apo më shpresa. Nuk mjaftoi ky veprim ti? Kam si se i vë vet pikat mi. Po pra nuk të mjaftoi ky veprim se the që mbase do ndryshosh mendim. Ti mendimin xhat do ta ketë qartë. Ndryshoja ai se s'ka shans dalë nga kjo me këtë mendim. Nuk ka, nuk do të ndryshoj. Lori, nuk ka, nuk e kam unë atë mendim. Mos i dëgjo të tjerë që flasin për veshën e të dy. Nuk e kam unë atë. Edhe Arbi dy njerëz këtu, dy çuna këtu që kanë qenë pro për puthjen e parë që mund të jepet në përklapën e për kështu. Shiko, një çun tradicional pse nuk e jep atë? Sepse mos gaboj me një femër. Që po më pak më të qutin e parë, jam të qutin e parë, që ta njohë gjera dhe femëri. Qa është një puthje? Do ta njohë është atë femëri. Qa është një batuaj, ti që ka një puthje, mërë. Ti ishe një qunë, si të gjithë në këtu, që e të gjuam shumë mirë historinë që kishtë ajo. Dhe e di që do të thotë, se e di kush është gabimi juaj, e di kush është gabimi juaj, që i traktoni gjithë femrat një lloj. Gjithë femrat janë të ndryshme. Njëra mund ta japi puthjen direkt, njëra mund ta japi me shumë avash, njëra mund ta japi në kohë pas një viti dhe ti nuk e di të njohësh atë. Ajo është një femër, siç e dëgjuam ne, më aq pak sa e njohim, që ka kaluar një situatë shumë të keqe. Dhe ajo ai kishte akoma në mendje atë gjë. E kupton? Ti këtu si një burr, nëse do ishe burr, pa se ti babaza na fleti për burrin, na fleti për burrin që duan dy gota që nuk është ajo po shajta këtë po shajta atë. Në këtë moment ti do logjikoje, duhet të japësh super shumë siguri asaj femre deri në momentin edhe kur ajo, shiko pak, edhe kur ajo të ketë atë ndjesim për të futur ty, ti prap duhet të qëndrosh një stepë pas se ti thua vetes, ore se mos po gaboj me këtë vetë femre. Po mirë se gabova, un përgjithësit janë të mia, nuk janë të tua atë rëmi. Përgjithësit janë të mia, ore 25 vjeç valla, nuk je mia. Nuk je mia, ore mia skafsh, kafsha ndikën si instiktet. Ne na burra jemi njerëz valla. Logjikisht, se po flet në ajër. Nuk po flas për flas logjikën. Po flet në ajër, po flet në ajër. Ore çfarë po bën valla, po shko futi një urë futi dy njerëz, po ta kemi të futesh lart. Po pëlqeni njëri tjetrin, që pëlqeni njëri tjetrin. Unë pëlqen ty ajo. Unë ndjeva ti çoj një puthje Lorit, Lori nuk e ndjej. Ku është problemi? Se kshu puthi. Ku është kur do ta ndjesh ti do puthesh? Ore, unë ndjej ta kur ti të dy të dy ta puthur. Lori nuk e ndjej dhe Lori shumë bukur e refuzoi atë puthje. Merë mëso. Ti ça ke? Do nuk mësoj unë nga ti, nuk mësoj nga njerëz prapa mbetur. Që ti japësh një puthje duhet të marrësh konfirmim nga një femër vëlla. Me xheste, me simpati, me tërheqje fizike, me tërheqje, me afrimitet, me çdo gjë unë kisha. Edhe ndjeve gjitha nga ajo. Ishim aty në rregull. Ti s'kisha asgjë, nuk e ndjente, mora shi gabim, nuk e ndjente dhe unë pra të pjesë
Po them tani, ja them dorë. Çfarë? Ora ja të refuzoj konkretisht ti. Ora më refuzoj. Do të gjithë logjika jote ka qenë gati. Se s'kam punë me Revinin se bolli dashur. S'kam punë me Revinin do. Në çfarë ti? Nuk largon të rita nga kështu. Ka vetëm tërheqje seksuale. Për atë që e kupton fizikon e fizikisht atë. Unë nuk jam me Lorin vetëm për tërheqje seksuale. Nuk ta do ta vërtetoj me kohë. Mos e bëj atë gjë. Do ta vërtetoj me kohë se llafe nuk nxjerrin gjë. Llafet vetëm do flasin tani un them po jo jo. Si do ma vërtetosh? Do ta vërtetoj bashkë. Do ta vërtetoj bashkë. Ne do të mbyllim duart që ne do kemi këtu në studio, jashtë studio, si do kemi komunikime tonë. Nuk e bën atë ai se ta shihë gjona. Mbas do të bëj edhe një foto. Mbas do të bëj edhe një foto, ta tregoj pastaj. Po nuk jam unë ata njerëz të tjerë që i pranë jo, gjatë. Ai ka bërë një të veprim. Ai ka bërë këtu flas edhe them këtu troç. Si çka më bën me ty? Ajo që ai bëri herën e kaluar mund të përsëritet. Unë kshu jam. Një njeri nëse bën një herë një gabim, do e bëj prapë. Si mund të bëj? Nëse ne më na jemi ndryshon ndaj njëri, nuk ndryshon pas si mund të përsëritet more një orë. Do ndodh, do ndodhi gjëra shumë të këqija mbrapa ka pasoja. Nuk mund ta të më shfrytëzoj mua si femër, nuk do ta bëj. Rregull, do të kemi një femër që ka mund të shfrytëzuar njëri. Ai do të gjën që ka bërë, jam shumë kurioze ta di se ta rregullosh. Edhe pyetja tjetër për ty është, a të njëjtë gjë do bësh atë me vajzat e tjera, domthon ti kur ke ndërhiqje nga vajza. Ti kur ke pse nuk po e kupton. Ti kur ke ndërhiqje nga vajza, një tension që unë kisha kohë që nuk e kisha ndier. Do unë ato fjalë nuk i them kot. Me keni gjuar ti tani vajzë tjetër ti që kanë gjuar, është kjo që kam ndier para disa kohësh. Po para një javë për fundin. Pas kë kohë? Nuk ka thelbin e gjithë problemi dhe kundërshton duke thënë Remilit që je i prapambetur, që një puthje është... Po e mos e vjen ti më hidhet në sipër. Dakor, ka dhe njerës prapambetur, ka dhe puthje në takim parë, ka dhe puthje që bërë me njerë. Por nuk ka situata dhe dëmi nuk është e dëshira jote për puthje dhe tentativa. Është tek zemrimi dhe tek trishtimi që i shaktove asaj vajze. Dhe pasoja që patja i veprimi jote. Nuk është ideja do bëje një puthje apo jo. Nuk po themi këto, ta kishe bërë nëse ishte, po jo të bëje një veprim që të bësh një vajzë të trishtohet, të largohet, të mërzitet dhe ndoshta ta bëri një shumë të keqe. Ai ajo nuk më tha atë të futa, ai tha problemi të veprimit tënd o Arbër, jo të dëshira për një fundi që unë dua që ta mërzis lojën apo ta trishtoj lojën. Unë pra të gjëja them realisht të thot Arbër. Po e bëre pra, e bëre taksi. Qoftë ti e ndjer ashtu të them më fal, nuk kam dashur të them që një herë për një gjë që të pyeta që par dy herë, po dua edhe një herë të të pyes po mbas përgjigjes Lorit. Lori, më duk si kur thej që parë dhe nuk isha qartë, për duke qënë se vijuat me diskutimin s'desha të të rikthej. Thej që nëse ti nuk do kishe marrë këtë komentin seksual ndaj teje, të shprehur nga Arbri në një moment më përpara, ndoshta nuk do kishe patur këtë reagim jo, teksa ai ta afrohej për pufje. Keq, mund t'ishim zonë aty? Do me thë mund t'kishe qëndruar po, dhe mund t'ja kishe të që farë bërë si më afro, mund t'ja kishe diskutuar dhe zhjithë. Ajo të bërë që t'ishe ma agresive. Arbër, çfarë ndjeve nga ana e Lorit, jo nga ti, nga ti e kuptuam. Çfarë ndjeve nga ana e Lorit si shenjë që të bëri që ti kërkoje atë puthjen të pa konfirmuar? E gjithë dita jonë, ka qenë një shenjë për mua. Cila është kam shenja? Po afrova unë që të puthja? Të nejta afer? Fakti që do më thënë u puthëm 2-3 herë në faqe aty. U puthëm, dhe puthe. Të putha. Po, edhe te, e pa shumë që të çadra e bëre kështu instinktive, do të thonë prapa mendjen time që më puthen faqe. Po, dhe ti u ndjeve keq në ato momente? Në siklet. Leta. U ndjeva në siklet. Deri në momentin para se unë të tendoja të puthja në buzë. Deri në para se ndodhte kjo. Do të thonë ato afrime që unë kisha me ty ti e ndjer keq aty? U ndjeva në siklet pra. Lori, takim, në fillim takimit kisha shumë mirë, po ndjesha jashtë masë mirë. Po në fund fare... Lori ti mendon që... Po momenti i fundit. Lori ti mendon që Arbri në mënyrë njerëzore, në një gabim njerëzor, pa shka se historia nuk e favorizon, mund keq interpretuar në ndjesin që ka marrë nga tyja, ishte shumë e të uzjasë që kur në pyta në fillim fare për takime, ta që kemi patur një ditë shumë gjatë, shumë të bukur, kemi qëndruar të vajse gjithë ditën, kemi folur shumë gjatë, dhe me thënë, duket si kur ai ndoshta, tani ne mund t'ja vëmë që t'shka ndyshim, po ndoshta në atë 50% që në ti edhe është ndirë në të vërtet ashtu. Edhe mund t'jem interpretuar unë, po mund t'jet edhe tip... Ka gabuar, por është ndirë. Dakor, po mund t'jet edhe në tip të ati, që me çdo vajzë që t'dali të kërkon afrimitet, si që thot ai. Kjo unë jam të shumë kurioze të ati si mund t'jet ai. Nuk e di si mund t'jet ai me vajzët tjera, edhe jam shumë kurioze ta shoh.
Prandaj them që koha do zbuloj çdo gjë. Duhet më shohësh sepse tani nuk do ta them, unë ti tani do ta them. Ore mi, po pse ndërhyn, po pse futesh kohë, pse flet? Gabim prap me ty, pse flet për një mungesë respekti një herë. Unë nuk jam tim ndërhyn. Unë gabim pas gabimit, unë jam nga ata njerëz. Unë jam nga ata gabime, ti e di. Unë jam nga ata njerëz që toleroj shumë, Emil, dhe më ka njoh gjithë Shqipëria. Ti toleroj. Bëj çfarë duash në jetën jote, unë pjesë po ta them. Në momentin që ai mund t'i vëj kapakun, unë nuk toleroj më. Olorit, janë zgjidhjet e tua, është jeta jote e gjitha, unë thjesht po them, ti je një vajzë me aq logjik sa të kuptosh. Kur njëri bën një gabim, hajt po i jep atë mundësinë e dytë. Po kur bën gabime dhe mundësinë e dytë, që mund të jetë edhe keq kuptim. Po sipas teje. Unë tani pse do ta kryqëzoj atë se mund ta kem edhe keq kuptuar, prandaj sipas teje, ku ka gabuar Lorita që e ka keq kuptuar? Në asnjë moment. Lorita s'ka gabu në asnjë moment atje. Lorita po gabon tani që po thot kam akoma shpresën se ai mund të ndryshoj. Lorita unë nuk shpresoj më tek asnjë. Nëse ai do të bëjë një hap të mirë ndaj meje, le ta bëj. Unë nuk mund t'i them, nuk po them që okay, do të shpresoj. Okej, ja ta marrim kështu a priori. Nëse ai do bënte një hap mirë ndaj teje, do ndryshonte ky mendim? Jo, nuk do ndryshonte me hapin e parë. Do duhesh disa hapa. Po, janë disa hapa. Ori, nëse mundem, se kam diçka për Lori. I kam bërë një dhuratë vogël për t'i thënë Lori që Lori unë nuk ti nuk të shoh seksualisht, vetëm seksualisht. Të shoh në çdo anë të mundshme, në fjalë që mua ka treguar Lori Mil. Fjalë pas fjalë. Në çdo anë që mua ka treguar Lori, si atë anën e bebis, si atë anën e qetë, si atë anën me nerva, si anën atë të gjitha anët që timi ka treguar. Jepi një libër romantik që ne kemi bërë atë ditë. Arbi ka bërë një dhuratë Loritës që do të jetë një varse. Bra, edhe në Junaz, edhe në Junaz që rrej. Rrej me Skaj, unë nuk ka nevojë fare, shikoj fytyrën e Loritës dhe tregon shumë. Jam për gabimin që kam bërë unë. Ti e di, ti e vlerëson vetëm mirë, të them më fal, nuk kam dashur do t'ja pas edhe një lloj nga ato që mendova. Shumë faleminderit për dhuratën. Po duhet të bësh edhe shumë gjëra të tjera që mamushën, më beso se kjo nuk më ndryshon mendin. Jo, normalisht, ta thash, edhe shpar çdo gjë avash avash. Okej. Po gënjesh me një varti se është po gënje me një varti, çfarë thash un? Refuzoje. Çfarë thash? I thash okay, fala Arbër. Refuzoje. Po pse gjykon kështu në këtë refuzoje edhe nga kuptoj gabimin që ka bërë. Se kryqëzon njerëz, ti duhet të jesh i vetmi njerëz që do të kryqëzuar këtu dhe nuk po të kryqëzon askush. Nuk është kryqëzim, Lorit. Kryqëzim është. Ta ka dhënë momentin. Ai të vlerësoi tha që ti s'ke gabuar, unë pyeta qëllimi ishte tha ti s'ke gabuar në asnjë. O Arbër, si do të shihësh? Ai shumë energjik, ai shumë shiva, ai shumë si është lidh. Jan shenja, janë shenja. Ai shumë mënyrë sa ka bërë kjo varse, ai shumë bukë ti me Lorin. Ky është mesazhi i varse së tunde tani, nuk di. O Lori, jetë mia. Na më spazë, më spazë. Jo, ajo është për ty. E zgjidhi pastaj. Spata është për ty. Se duhet të shpërë, ose nuk ka nevojë. Është për Arbër. Pari të ta zgjidhësh ndërkohë i ulur atje, se unë nuk e çoj dot misionin deri në fund të gjithë varse. Ta zgjidh kthehem te Lori. Lori e pranoj, kështu që... E pranoj, po se ka aty, gjithsesi. Mos harronit, na ndiqni në kanalin zyrtar të Top Channel në YouTube, na klikoni në gjitha videot e përputhen, por bëni dhe subscribe.